Scan Intel përmes një analize të kryer më herët mendimin e të dhënave nga Instituti i Statistikave doli në përfundimin se pjesa më e madhe e banesave janë në pronësi të familjeve, ndërkohë sa i përket njësive ekonomike familjare të cilat jetojnë me qira, falas ose kanë në përdorim banesën zënë një peshë shumë të vogël. Të qenit pronar ose qiramarës si një pronë ndryshon ndjeshëm midis shteteve të Bashkimit Evropian. Në BE të dhënat e fundit tregojnë se rreth 69.9% e popullsisë jetonte në një familje që zotëronte pronën, ndërsa 31% e mbetur jetonte në banesa me qira. Nga analiza e të dhënave rezultonte se Rumania dhe Shqipëria ishin dy vendet e para në Europë të cilat kishin përqindjen më të lartë të personave që kanë status pronësie. Këtë herë Scan Intel nisur nga të dhënat e censit në vitin 2023 ka analizuar treguesin e mësipërm sipas qarqeve për të parë se cili ka normën më të lartë të pronarëve. Në Shqipëri nga rreth 755.000 familje gjithsej rreth 623.000 janë pronar të banesës ose në proces të marrjes së aktit ligjor. E shprehu në përqindje rezulton se rreth 82.5% e familjeve kanë status pronësie të banesës, ndërkohë që 8.8% janë qiramarës. Nëse analizën e shtrim në 12 qarqe të vendit, shohim se përqindja më e lartë e familjeve me statusin pronar vërehet në Berat me 90.7%, edhe më pas ndjek Gjirokastra dhe Fieri me 88.9% dhe 87.8% përkatësisht. Kryeqyteti është qarku që ka edhe përqindjen më të ulët të njësive ekonomike familjare të cilët janë pronar. Norma vlerësohet në rreth 75.5% të familjeve me status pronar ose në proces të marrjes së aktit ligjor, ndërkohë që qarku i Tiranës ka edhe përqindjen më të lartë të qiramarësve. Kjo ndodh për shkak të migrimit të brendshëm dhe tendencës për të vendosur në zonën më të rëndësishme të vendit, por nuk mund të lëm pa përmendur edhe kostot e larta të pronave në këtë qark. Ajo që vjen të re ndër të tjera nga të dhënat analizuara nga Scan Intel është norma shumë e lartë në Kukës dhe Dibër sa i përket familjeve të cilat kanë marrëveshje tjetër banimi. Norma në këto qarqe vlerësohet në 15% dhe 15.2% përkatësisht. Në këto dy qarqe ky tregues mund të shpjegohet përmes shifrave të emigracionit, ku shumë familje lën falas ose në përdorim banesën për kundrejt mirëmbajtjes.